Pjesa dormuese e rinis në vitet e fundit ka qenë me syt nga emigrimi për të krijuar një jetë më të mirë. Qindra mira të rinj janë zhvendosur në vende të ndryshme të botës për të krijuar atje një jetë të re, por nuk ka ndodhur kështu me 32-vjeçarin Rahim Markja nga fshati Blate Poshtme në Dibër. Ai është kthyer pas 10 vitesh emigrim në shtete të ndryshme dhe ka vendosur të investojë në vendlindjen e tij. 32-vjeçari së bashku me vëllain e tij kanë nisur ngritjen në një ferme me bakti të imta, si dhe kanë marrë 7 hektar tokë me qira. Kam punu në Greqi, në Maqedoni, në Itali, kam punu në ndërtim, në Ullni, në Itali, në Greqi. Tani kam ardhur në Shqipëri dhe jam këtu në vendlindje. Kam nu me vllai 110 bera vend për të punu këtu në vend tim. Ka 10 vjet që punoj jashtë shteti. Nga një vit që jam thket nga Italia, sa punoj në vendlindje. Kemi 110 kokë. Bakti. Me zotit e blekëtëria shkon në rritje. Vit mas viti lajm ka 10 kinxha, 20. Zë vit në që më rritje. A më në kërkem për shtetit da zëmë një subvencion ose një mekanik, një gjo për punu tokën, për të punizu bazën e ushqimore për blektorien. Se të gjithë jemi pa mekanik, deri tani. Kemi toka me qira, 70 delim tokë, ose 7 hektar. Deri tani, Rahim Markja thotë se është i kënaqur me të ardhurat që nxjerr nga shitja e qumshtit dhe mishit. Ai ka ndërmend të arrijë stufën e baktisë, ndërsa po e shton nëpërmjet asaj që ka, pasi nuk ka mundësi të blej dele tek të tjerët. Blektoria janë shumë e mirë, ka interes, nuk ka si s'ka, ama ndodh një makineri, pak ma lehtë për ne. Prodhimin e mjeli me ne shisim, qumësht, 1500 litrë qumësht, deri tani mirë jemi, ama para çmimi i qumësht nuk ka shumë interes. Dhe me bët dja, vet, ose a problem, ose dhe mi shu me smi i mjetë, nga pa mjetë. Për mjetë 30 lita, 35, 20 lita, si mas dele dhe, sa ma shumë, se disa dhejnë janë në barsa për erë dit, ata nuk mjelen, disa janë me kinxha, nuk mjelen, vetëm ata si janë, va kemi shit kinxhat, ati i mjelen në 70-80 copë. Mishin e qinxhin me shisin, po, ka shumë me qmim, Shmimi është i mirë, shumë i mirë, si të shmim. Une në vla i vokël, Jashari, aj ka qenë para meje me blektorin. Aj, unë kom qenë 10 vjetë në migrim, tani jam thket, bashkë me ndime në vla i të vokël, si ka pas 70 kokë, e një kemi bë 110 kokë, e në da arisim i shto gjithë vit, ka 10, 20 rrën da ishem përmarë, da zirëm si biznes, Amo mendimin e vllajt, e në mendimin e babes e prindeve gjithë, mive vokël gjithë. Vëllezrit Markja shpresojnë të marrin edhe ndim nga shteti për të rritur aktivitetin e tyre në blektori.